Është një gjë e mirë dhe për ty sepse populli jot të pranon. Po, okay, a do të jojë mirë. Ta e të cënë kërën si njëtën e njëri u të kërësori është më qenë vetë vetë tja. O mo ti, për të përritë për këta unë, që ka thë që apove që ka thë shka mirë për ty, apove që ka thë kështu, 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 për qëta në respektoj matë shumë ti se kjo kanë, se s'ka po, buton, ti këtë anë vetë, bile këtë anë, s'kom... Po, shtirë me pranu, që është kom ja dalë. Se nuk e ka njo, nuk e ka njo. Po me nuk që je njeri keqë, oj modër. Po, a... Shumë thjeshtë, më kërë shë që je njeri mirë, ti je për mu lëqë, që ka do kush do qofsh. Kjo nuk e ka menu për te, ka menu nga gjukimet e tjerve, nga gjëra që ka pa, po tani që të njefë si person e din. S'kime na ngutë, s'kime na prokurë. Ne, që ne dojnë ngucim, dojnë ngacmojnë, dojnë gjykojnë. Unë kësa një masporit dhe ti këmë thonë që këmë thonë të me, ti së kërë në rajnjave, kjo këqëri mu, me të gruja, që shumë e më thukë shdo. Këtë jo të më thonë? Po, kërëhet. Po, se je non. Kërëhet, se ti je non, se e ke atë. Po, edhe ju edhe ti, që shvollë, që shvollë. Po, e kom fuqin e fjollës po, nuk e kom me të keshë. Të marrë për mirë. Të korë me keqë, të korë. Ti e si këshilë, ti ti këshilë. Edhe e qajo, prane... Për të mirë. Edhe prane, nuk të thona për të keqë. Jo. Je me ne, po. E ke këshilë, edhe është në shkaj mirë. Po, po. Kjo është super... Edhe unë kërë dalë me shumë që të mija, më fej njësi malë. Kërë të më zënë thu, edhe e rrënë të qasë e ne. A kërëtan, që si je kështo... Do të më për respektu ti, e. Se... E meritan. Po. E ke bëbinin tanë. Ti e për mu së kur në nëjeme, që të përnë nëse respektin? Vapë të këpë ti, ja.